Arbana Osmani, sërish shtatzënë, kjo foto ngre dyshimet. Mos haroni të bëni like dhe subscribe GotaNews Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Jeta e Arbana Osmanit ka qenë gjithmonë e pranishme në mediat roz, që nga martesa e pare deri te bashkëjetesa me regjisorin e saj Eduard Grishajn, me të cilin sot kanë edhe një djalë, një moderatore e zonjë dhe shumë e dashur për publiku, e cila prezanton një programet më të ndjekura të momentit, Big Brother VIP. Thuhet se Arbana është në muajt e parë të shtatzanis dhe këtë e dëshmojnë edhe fotografitë e fundit në rrjetet sociale ku shihet dukshëm se ajo ka shtuar në peshë. Kjo video mundësua nga matrapazi.com, dyqani më i madh online në rajon dhe okazion.com.pl, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.